Me për ty, shumë urime për Bert Naraqin, shumë urime për ty. Jemi live në transmetimin e drejt për drejt në Radio Shkodra me këngëtarin Bert Naraqi. Për shëndetje dhe mirë se vjen në këtë formë. Shumë bukur, bravo, nuk e mendoj. Edhe pse këto surprizat në fakt i kemi pak si një thik me dy presa, duke qënë se pak më parë një telefonuam, ndërku që kishim këngën tënde në transmitimin e drejt për drejt. Dhe në fakt binte zilja, po nuk merrnim përgjigje. Tani duhet thënë që në fund nuk dështoj surpriza, gjithsesi, apo jo. Këndshëm. Shumë bukur, shumë e bukur, bravo. Faleminderit. E themi dot moshën sot, sa vite mbi kurriz? Po morë, 6, 2, 6, po. 2, 6, e bukur, jo. Edhe 100 të tjera në fakt, profesor. Në emër të stafit të Radio Shkodrës. Shumë faleminderit për ju. Por profesor, keni mbetur sërish aktiv në muzikë, sepse keni ardhur me projekte të tjera gjatë verës, apo jo? Po, këtë verë me thandet e kena punu, me thandet, ma vazhështë Covid-i e këto, po, pa të bjesit, kena pas mundësi me punu, kam punu në të nërën të ame, që kam ujtë me ba, me fanë drejtët. Shumë e bukur kjo. Si e si herë. E mrekullueshme, na ka pëlqyer rikthimi juaj edhe me grupin që ju keni bashkëpunuar, të më thënë, një nostalgji, jo vetëm ndër vite, por kënaqësi për t'ju parë sërish me projekte të reja. Faleminderit shumë, ju përshëndet. E bëjmë dot një balanc se ku na valvitet muzika popullore në këtë periudhë, në çfarë ujërash po noton? Si e shikon gjendjen e muzikës popullore shkodrane në këtë periudhë? Po, duke qenë dashur, i fije më bukur me gjen, ta thon drejtë. Pretendoj më shumë. Mirë, unë duhet të ndalem edhe një herë tek atmosfera ditëlindjes në fakt. Është besoj një ditëlindje e kaluar në një atmosferë të pazakontë, në kohë koronavirusi. Kështu që ne... Nuk ka qëllu si herë, si mas më mlad me shok, edhe me knu, me bachet me shok. Tu që ndron thelbi, kur ne themi Bert Naraqi në Shkodër, kemi parasysh atmosferën që a i përlon. Kudo, në skenë, në bare të ndryshme dhe kudo. Dhe, jeni krejt i sakt, por dua të di pikërisht se si e festuat këtë ditëlindje. A di shenë të rejten? Pa tjetër. Kam bajt grosht mirë. Nuk ishte si të mungon të humori sot që keni bërë një grosht mirë. Profesor, ama kujdes me ato që kanë thënë nga shëndetësia që gazrat krijojnë problematik pasaj edhe në shpërndarjen e virusit, ë? Apo jo? Kështu kanë thënë. Shumë e bukur, si gjithmonë me humor. Ne duam t'ju falenderojmë vërtet. Blerta, ke një pyetje tjetër për? Në fakt, u kishim pasur shumë dëshirë t'ju kishim në studio, profesor, për ta bërë siç duhet intervistën. Po në kohë pandemie kemi të pamundur. E vërtet, duke qenë se është kjo. Ishte knasje edhe për mu që do donim, po, nuk më ka të gjërë. Edhe një këshill, po thot Blerta, na jep edhe një këshill të fundit. Përsa i përket muzikës ndoshta. Edhe një këshill përsa i përket muzikës ndoshta, diçka më tepër. Na thuaj një mendim të fundit. Mendi sa më shumë muzikë për ju dhe mundësisht muzikë bukë e të gjallën. Kjo është më e mira e mundshme. Profesor, ju falenderojmë dhe 100 të tjera me jetë të gjatë e me shëndet e me shumë suksese. Faleminderit profesor që ishit sot me ne. Ndërkohë ishte një surprizë e bukur, do ta vazhdojmë përsëri me muzikë.